Rusia nuk e harron në këtë moment, Ani se kanë kaluar gati 5 vjetë. Ishte policia Kosovare ajo që e arrestoj e më pas edhe dhe bëjnë nga vendi shtetasin e saj Mikhail Aleksandrovich Krasnochenkov, i cili si zyrtari unë mikut, indihmon të serbet e barikaduar në zëbin potok. E tash, për veprime në njështetet maje të 2019, Moska ka leshuar një fleta arrest në nërkomtar, me të synuot të kapet komandantin e si speciale Besart Ahmeti. Lëshimin e këti fleta resti për cilin raportuan medjet ruse e konfirmoj këtë të hënë vetë Ministri Punët të Branshme të Kosovës, Gjelal Sveqla. Prej rusis nuk këtë të këtë gjë mirë, dësa këtë shumë mirë, dhe të jetë shumë mirë, e tim, tim informatë të zërtojnë. Bet Ahmeti që nuk është deklaruar dhe remetane për këtë fleta rest, është pjesë e politisë e Kosovës që nga viti 2001. E në shumitën e aksioneve për venjen e rendit në veri, ka luajtur rol këqë. Si në këtë rast, në njësë dështatorit e vitë 2021, kur në në kryetarit paralel të zubin pëtokut, i pati edhe në ultimatum që t'i largohen dhe nga rruga bashkë kombasit e ti, të cilët i provokonin policet. Se cilin rast, që ka provokim prej onës tyne, na nuk lejoj mu provokur. Për këto reagim, si edhe për gjithë të largimin e kontroluar të policis nga veriu, pas mërveqës e 30 shtatorit atë i viti, ai do të pritë në zyrën nga kryeministri Albin Kurti, i cili do të apërgëzonte për profesionalizmen. Në zyrën timë në kryeministri, sot prita ministrin e brendshëm dhe udhec të lartë të policisë e Kosovës. Në mesin e tyre, ishte edhe Besart Ahmeti, të cilën Eritakova, nga ofër pas 16 vjetëve. Kapitini Ahmeti ka udheqër profesionalisht policë të njësi specialin e bërnjak dhe ka zhvilluar shkëlqyushëm negociata në teren atje. E vetëm 10 dit më pas, kishtë marrë lëndime nga një shok bombe hedhur nga protestuosit sërbë që provuan të apëngonin një operacion arrestimi por speciali e vazhdoj punën, duke gullmuar me pismarjen në operacionin më të suksesrëm të elitës politore, atë në Banjsk, ku arret të neutralizohet agresioni më seriozi sërbis nda integritetit territorial të Kosovës.